Në qendrën historike të Gjirokastrës që mbrohet nga UNESCO, 50 silueta fëmijë është mbartin se cila një histori reale të abuzimit seksual të ndodhur në Shqipëri. Një fushatë e organizatës botërore të fëmijëve UNICEF synon ndërgjegjësimin për t'i dhënë fund heshtjes rreth abuzimit seksual dhe shfrytëzimit të fëmijëve. Përfaqësuesi UNICEF në Shqipëri, Roberto De Bernardi, tha se të gjitha historitë janë reale. We decided to call this campaign Të besoj because of the sort of double meaning of the expression Të besoj. Këtë fushatë kemi titulluar Të besoj për shkak të dy kuptimësisë që ka kjo fjalë. Së pari, fëmijët duhet të kenë besim tek në mënyrë që t'i raportojnë rastet e abuzimit dhe dhunës seksuale ndaj tyre, dhe së dyti nga ana tjetër edhe ne si të rritur duhet t'u besojmë në rast se fëmijët i tregojnë këtë histori, tha De Bernardi. Kryetari i Bashkisë Gjirokastrës Flamur Golemi tha se vështirësit janë shtuar edhe prej situatës së pandemisë dhe veçanërisht për familjet në nevojë. Është përgjegjësia e gjithë institucioneve, është përgjegjësia e gjithë drejtuesve të institucioneve që të bëjnë pjesë e kësaj fushate ndërgjegjësuese, por e thash të ndihmojnë, të suportojnë edhe me mundësi financiare që do na krijohen për të suportuar dhe për të mbështetur thash, sidomos familjet vulnerabël dhe familjet në nevojë. E diskutuam me Roberton, gjithë problematika fillon te familja, se edhe këto raste që paraqiten përgjithsisht vijnë nga familje vulnerabël dhe familje me probleme. Drejtoresha e shërbimeve sociale në Bashkinë e Gjirokastrës Albana Ushi tha se gjatë kësaj periudhe të pandemisë është synuar parandalimi i abuzimit dhe dhunës ndaj fëmijëve. Ne kemi mësuar shumë fakte të parandalimit të ngjarjeve në ato familje, në përbërje të cilët janë shumë fëmijë, dhe në këto familje ne kemi ofruar të gjithë shërbimet tona dhe kryesisht ato psikologjike. E pyetur si realizohet konkretisht kjo ndërhyrje, zonja Alushi u përgjigj. Bashkinë Gjirokastër në drejtorinë e shërbimeve sociale trajtohen rastet e dhunës në familje, ndihma ekonomike dhe njësia e mbrojtjes së fëmijëve. Ne kemi një informacion për gjitha këto raste dhe ndërhyrja ka qenë e menjëhershme sipas nevojës dhe specifikës që ka pasur familja. Ndërsa Esmeralda Janora, që drejton Qendrën Kulturore të Fëmijëve, tha se një nga metodat më efikase në këtë kohë të vështirë pandemie është përfshirja e fëmijëve në aktivitete kulturore dhe në rrethet që respektojnë interesimet e tyre. Ne kemi vlerësuar si të domosdoshme edhe në kushtet normale, po sigurisht dhe më emergjente në kushtet e kësaj problematike e mbarë botërore. Është e nevojshme dhe besoj se ndoshta duhen ne përpiqemi që të gjejmë mënyra të reja për të qenë pranë tyre në mënyrë që të lehtësojmë sa do pak vështirësitë. Në funksion të plotë janë gjitha rrethet ndaj dhe frekuentimi i tyre, duke respektuar të gjitha masat dhe protokollet e shëndetit, bën të mundur që fëmijët të jenë sa më pranë nesh në mënyrë që të kenë mundësinë të përfitojnë nga aktivitetet dhe nga trajnimi që zhvillojmë për rrethe të ndryshme. Duke referuar policisë së shtetit, UNICEF thotë se 60% e rasteve të abuzimit seksual në Shqipëri kryen kundër fëmijëve. Në shumicën e rasteve, sipas UNICEF, abuzuesi është nga rrethi i besimit të fëmijëve, ndërsa në 1/3 e rasteve është pjesëtar i familjes. Duke referuar një studim mbi eksperiencën e fëmijëve online, UNICEF thotë se 1 në 10 fëmijë raporton të paktën një përvojë të padëshiruar seksuale në internet, e iniciuar kryesisht nga një person i njohur nga fëmia. Për Zërin e Amerikës, nga Gjirokastra, Raymond Kola.